Përshëndetje shikues të emisionit StartUp, sonte po takohemi bashkë jashtë studios e emisionit dhe jashtë të zyreve të televizionit 21. Arsyeja e zhvendosjes sonë jashtë është që të realizojmë intervista me njerëz të mirë të fushës ekonomike, do të marrim mendimin e tyre rreth gjendjes ekonomike për vitin 2021, se si ka qenë, cilat janë të arritura dhe pritjet që kanë ata për vitin 2022. Për ekonominë e Kosovës gjatë vitit 2021, për inflacionin në rritjen ekonomike në vendin tonë dhe pritjet për 2022, në vazhdim intervistën e radhës do ta kemi me drejtorin e Bankës Botërore këtu në Kosovë. Drejtor, faleminderit fillimisht që ndat kohën ta zhvillojmë bashkërisht këtë intervistë dhe të marrim mendimin e juaj rreth ekonomisë së Kosovës. Mund të na thoni nga këndvështrimi juaj, si e keni parë ekonominë e Kosovës gjatë këtij viti? First of all, very good morning to you and many thanks for this opportunity. Let me just say one sentence and then elaborate on this. 2020 was a terrible year for the global economy, for every country in the world, including Kosovo. In 2020, we saw a contraction of the GDP by 5%. But 2021 is the year of recovery, of general recovery all over the world. And also in Kosovo. In Kosovo, according to the latest estimate that we published in October 2021, we estimate that GDP will grow by an average 7.1% this year. This has been propitiated by several factors. Strong export performance of both goods and services, doubling of lending, strong domestic demand, and also a strong performance of public revenues. However, we should also consider that as Kosovo is growing back, other countries are growing back, and that has been putting a lot of pressure on prices through pressure on global chains. So this is something that we need to take into consideration because that represents one of the factors, together with the evolution of the pandemic, that could affect the growth in the medium term. Kur flasim për rritjen ekonomike që ka pasë vendi ynë për cilën e përmendet edhe ju, ku mendoni që ka qenë efekti i kësaj rritje ekonomike? There are two main elements that we should look at. One is the performance of export, and the other one is the performance of domestic growth, domestic demand growth. When we look at export, we should disaggregate this information by looking at the export of services and the export of goods. Kosovo has a sizable diaspora living overseas, which after several months of not being able to travel to the country, was able to come back bringing resources, spending. Every time someone in a restaurant serves a meal to a member of the diaspora, that's an export of services. And the performance of export of services was particularly good this year. But it's not just that. It's also export of goods. Kosovo has seen an increase of export of goods even beyond the traditional areas of metals, for example. And that's a very strong signal of a lively economic production, a lively industrial production in the country. So that's one element that explains the good performance this year. The second one is domestic demand. Consumers are feeling actually more confident about spending. There's increased liquidity, which comes from remittances, but comes also from the transfers made by the government throughout the crisis. But it also comes to increased access to lending. Lending doubled over the past year. So all this together explains why domestic demand has increased. So all in all, we're talking about a lively economy that is emerging from a crisis where there is confidence and comfort in looking at the future with a bright prospect, where people invest, where people spend and feel comfortable about doing that, despite the clouds that are at the horizon. And these are the evolution of the pandemic, as you know, the impact of growing inflation at the international level with implication in the country as well.
Kur flasim për punësimin në Kosovë, është një çështje që preokupan të gjithë për numrin e madh të papunësisë. Thuhet që gjatë këtij viti janë punësuar rreth 40% qytetarëve të Kosovës. Madje një vlerësim i tillë ka ardhur edhe nga Banka Botërore. Si mendoni që është arritur kjo? Ka ardhur si rezultat i ligjit për rimëkëmbje ekonomike që ka ofruar subvencionet për bizneset dhe punëtorët e larguar nga puna, apo ka qenë ndonjë faktor tjetër që ka ndikuar në këtë? When we look at the data on employment, especially those of the second quarter of 2021, when we look at the data for the contributions to the Kosovo Pension Trust Fund, we see an increase of contribution by 13.6%, which point to an increase in formal jobs. That, together with the impact of the measures that have been taken by the administrations here in Kosovo to preserve employment, explain why we see an increase of formal jobs. And I would like to underline formal, because the situation with the informal jobs is quite different. Informal jobs are those that are affected the most during a period of crisis, particularly during the pandemic. However, we do not have at this stage a more granular assessment of the actual numbers of jobs created because of the delay in the survey, labor force survey for Kosovo, which has been delayed because of the pandemic. So all in all, I would say that there has been a formalization of jobs, which is a good thing per se, but the full impact of the crisis and the measures to address the crisis are yet to be assessed, and we will only be able to do that once we have clearer data coming from the survey. Well, I would like to point out, though, a couple of important issues, though. Despite this data, what we see in Kosovo is a country that has the lowest labor participation in Europe. We estimate that only 2 out of 5 people participate in the labor market. And of these, only 1 out of 5 are women. This is an important piece of information for everyone to keep in mind, and this should be a priority looking forward, addressing labor participation of women. Kur flasim për punën që ka bërë sektori privat gjatë këtyre 2 viteve mjaft vështira të pandemisë që përfshiu gjithë botën, por ne si një vend i vogël, jo shumë i zhvilluar, si e vlerësoni angazhimin e sektorit privat në këtë periudhë 2 vjeçare? If we look at the 2 years, the performance of the private sector mirrors the performance of the economy as a whole. So we had a terrible 2020 when sales from private sector companies went down, which is now followed by a recovery of sales in 2021. This is what our preliminary data are showing us. Yet, when we look at disaggregating this data, we see that compared to regional peers, private sector in Kosovo underperforms private sector of other countries. Now, at the World Bank, throughout the crisis and with the administration of this country, we have worked actively to support the private sector in times of crisis to make sure that they could continue being on the market and providing salaries to their employees. And we have done so with a loan that we approved and became effectively sometimes this time of the year, last year, through which we basically channeled resources through the Kosovo Credit Guarantee Fund for them then to provide resources, liquidity to the banks to then on loan to micro and small medium enterprises, which are those that are mostly affected by the access to financing in a credit market like the one in Kosovo. We have also restructured a project that focuses on increasing competitiveness and export readiness of companies in this country, and we have done so to help the authorities support the provision of small grants to micro and small medium enterprises in crisis in the country. So that's all in all. The performance of the private sector has followed a bit the trend in the economy. There have been measures that have
help the private sector companies weather the crisis. However, this is now the time to help the private sector prosper in a new market, right? In a market where market conditions have been changing, where there are new imperatives like the green economy. So helping the private sector companies transition towards a more competitive, more effective, more green-oriented development pattern would help companies not only recover fully from the crisis, but also prosper in a new and larger market. A mund na komentoni pak, ju e keni përcjell nga afër gjithë të zhvillimet dhe përkrahjen institucionale drejtuar sektorit privat. Mund na komentoni pak këtë përkrahjen që ka ofruar qeveria e Kosovës përmes ligjit për rimëkëmbje ekonomike për sektorin privat. Mendoni që ka qenë në kohën e duhur dhe mjaftueshme në situatën e të cilën kemi qenë? When you look at the interventions that were provided by the administrations of Kosovo to the private sector, these were adequate. So these resources helped private sector weather the impact of the crisis. But our approach is one of phasing those out over time, so to allow then the private sector to actually prosper based on their competitive advantage. But that requires creating the conditions and enabling the private sector to prosper. That requires reforms. And I would say that the administrations of this country throughout the crisis, while looking at the short-term impact of the crisis and making sure that that impact be mitigated, they constantly looked at how to come out of the crisis and how to create the conditions for the private sector to be an active contributor to the activities of this country. And in that sense, I welcome the recent tabling of two important pieces of legislation in Parliament. One is the law on inspections. The other one is the electronic identification law, which are two important pieces of legislation that will make easier for companies to actually contribute actively to the growth of this country. But these are two of several reforms that will need to be implemented over time to make working for a private sector, investing for private sector more predictable, to allow the private sector companies to tap on the right skills on the market to be able to contribute to economic development. In short, what we have seen during the crisis was adequate, but we need to be phased out over time and go back to a more normal way of structuring private sector development growth, which requires investment, but investment will happen if there is predictability in the business environment and good skills. Kur flasim për krizën që ka shkaktuar pandemia në gjithë botën, nuk mund ta anashkaloj inflacionin që ka përfshi natyrisht gjithë botën, ka përfshi edhe vendin tonë. A është kjo drejt për drejt shkasi pandemisë apo mund të ketë diçka tjetër jashtë kësaj? I would say that it's largely the impact of pandemics. 2020 was the year of contraction, 2021 is the year of growth, and the whole world is growing. The whole world is eager to go back to pre-pandemic levels. So the whole world, all companies in the world are actually struggling to meet the increased demand that are coming from every single country. That has put a lot of pressure on the global chains, on logistic chains, which inevitably has resulted in price increase. That's one part of the explanation. There is also another part of the explanation, which is linked to the availability of natural resources, the availability of energy sources, which has been severely put under strain, particularly now because of what I just said, but also because we are at the time of the year when there is an increased demand. So all in all, that explains the increased price hikes, which we, looking at the preliminary data that are compiled by our institutions and other institutions around the world, will normalize over time.
But our main concern is to make sure that in this process we protect the most vulnerable, those who do not have the means to actually weather the crisis, to actually weather the impact of the price hikes. We've done so through different instruments, and one of these is a project that we just approved that is pending ratification in Parliament, which looks at addressing some shortcomings in the social assistance sector and system of this country by moving away from a categorical based system to allocate benefits to recipients to one that is based on poverty testing. Jam kurioze të di si vend I vogël me numrin e madh të papunësuarve, me pagat e ulta, me numrin e madh të familjeve me asistencë sociale, pagën e ulët minimale, cili do të ishte sugjerimi I Bankës Botërore për qeverinë për ta tejkaluar këtë situatë, për të ndihmuar popullin dhe sektorin privat me këtë inflacion aktualisht. Targeting resources for the most vulnerable, targeting support for the private sector, just making sure that those who really need support get support. And in order to do so, you need to have the resources. So fiscal prudency is actually one element that should be factored in everything we say. For the government to be able to provide support to the most vulnerable, resources need to be there. And that connects to what I was saying before about the essential role played by the government's intervention in support of the private sector during the crisis, but the need to phase them out over time, to let the private sector do their job according to market dynamics and growth dynamics, but at the same time allow the public sector to have enough resources to help those who need the most, but doing that in a targeted manner. Not everybody who has access to social assistance right now may need, right? According to may need support based on the current criteria. That's where revising the criteria would be important to make sure that those that are most vulnerable, that live in situation of destitution, deprivation, have access to these resources. Mund na tregoni cilat mund të jenë parashikimet e juaja për ekonominë tonë vitin 2022? It's, if you ask me this question today, I may be able to I will give you an answer. If you ask me this question a few months from now, I may be able to confirm this question, but I may also be able to give you another slight interpretation of that. But let's say that over the medium term, we predict the GDP growth to be around 4%. And that is in light of the sustained performance in exports and domestic demand. However, and that's the element of uncertainty in my answer, that depends on the price trends, on the evolution of price trends on the international markets, and therefore in Kosovo. It depends on the evolution of the pandemic. Omicron is something that has just appeared, and that we don't know exactly how it's going to affect movements, how it's going to affect economic activity. Therefore, that's a big question mark. The speed and coverage of vaccination campaigns is also another element that we should factor in. But there are also positive elements which could actually boost this prediction, and that speaks to the amount and speed of public investment. So that's something that we should also consider. An acceleration of public investment in a context of fiscal prudency could be a positive element contributing to growth. Shumë faleminderit. Zoti guvernator, fillimisht faleminderit që ndat kohën ta realizojmë së bashku këtë intervistë për emisionin StartUp. Nëse mund të na thoni fillimisht nga këndvështrimi juaj si e vlerësoni ekonominë e vendit tonë gjatë vitit 2021. Ju faleminderit për ftesën, është kënaqësi që si zakonisht që kam mundësi të jap një intervistë për televizionin e juaj për fund vit. Ekonomia, masat e ndërmarra nga qeveria e Kosovës ashtu edhe në nivel global, ndikuan fillim vitit 2020, ndikuan që të kemi një rënje ekonomike të theksuar, 5.3%, mirë po më pas kësaj gjatë vitit 2020 kemi një relaksim të masave kufizuese,
Dhe kjo bëre që të kemi një rritje ekonomike, ku parashikimet e tona si bankë qendrore janë që do të kemi një rritje ekonomike dikun rreth 9.9%. Kryesisht indikatorët kryesorë të cilët kanë mbështetur këtë rritje ekonomike janë rritja e konsumit dhe rritja e investimeve. Konsumi është rrit si konsumi privat ashtu edhe konsumi publik. Realisht kemi një rritje parafërsisht 7.1% të konsumit dhe një rritje të investimeve parafërsisht rreth 5.3%. Mirë po në gjë do ta kemi parasysh faktin që burimi i krizës si në Kosovë ashtu edhe në nivel global është pandemia dhe jo faktor tjerë ekonomik, gjë që ka bërë pra që parashikimet e tora gjithmonë të mbaremi prej faktorëve që kanë shkaktuar krizën ekonomike që është pandemia dhe dash zote që nuk do të kemi variantet e tjera dhe nuk do të kemi nevojë për mbyllje. Kur themi të rritja konsumit, konsumi ka shënuar rritje si rezultat e shumë faktorëve në rend të parë të kreditimit bankar, që ka shënuar një rritje të total kredive dikon rreth 13.4%, por nëse e shohim vetëm kredit konsumuese, kanë shënuar një rritje rreth 14.7%. Po ashtu të investimet, kredit kanë shënuar një rritje dikon rreth 23.6%, po flasim vetëm për kredit e reja. Gjithashtu kanë ndikuar edhe rritja e qarkullimit të bizneseve, është një prej atyre faktorëve, po ashtu edhe të investimet, kemi një rritje të investimeve si të mbrëmshme, pra kërkesat të mbrëmshme janë faktor kryesor që kanë ndikuar në rritjen ekonomike, po ashtu kemi edhe një rritje të investimeve të huaja direkte. Po në këtë rast, në rritjen e konsumit kanë ndikuar edhe remitencat, të cilat me dhonat e shtatore që kemi në dispozicion, kanë shënuar 861 milion euro, apo me një rritje vjetore rreth 24%, ndërkësh shpenzimet jo rezidentëve që po ashtu kanë ndikuar në rritjen e konsumit, janë ndikuar rreth 1.26 miliard euro, apo me një rritje nëse krahasojmë me vitin 2020 rreth 170%. Pra janë këta faktorë, kreditimi bankar, rritja e konsumit publik dhe privat, rritja e investimeve, rritja e qarkullimit bizneseve, janë faktorë kryesorë që kanë ndikuar rritjen ekonomike në vend. Në anën tjetër, kjo ka bërë që të rritjen e kërkesat të mbrëmshme, pra kemi një rritje të importit, që po ashtu dhe importi ka rritur në vlerën 3.3 miliard euro, e që nëse krahasojmë baza vjetore dikon rreth 44% është rritja e importeve, po ashtu kemi edhe rritjet e eksporteve, që kanë shkuar në 561 milion euro, apo me një rritje dikon parafërsisht rreth 60% kemi rritje të eksportit nëse krahasojmë me një vit më herët, po kemi edhe rritje të deficitit tregtar, që në raport me GDP shënon rreth 40% dhe pra rritja e konsumit dhe rritja e investimeve kanë ndikuar pozitivisht, në anën tjetër deficiti tregtar e ka ndikuar negativisht rritjen ekonomike në vend. Zoti guvernator, duke pasur parasysh gjithë këtë që thetë si një shtet i vogël jo shumë i zhvilluar ekonomikisht, pastaj përfshirë nga pandemia gjatë vitit 2020, konsideroni që janë të arriturat mira këto në fushën e sektorit financiar për vendin tonë? Po kur flasim për sektorin financiar, do të flasim patjetër mos të përjashtojmë mundësi me fol për sektorin bankar si komponent kryesore të sektorit financiar. Nëse shohim sektorin bankar, asetet e këtij sektori kanë arritur në 5.6 miliard euro, apo me një rritje vjetore dikon rreth 14%. Nëse shohim totalin e kredive, kanë shkuar në 3.6 miliard euro, apo me një rritje dikon rreth 13.3%. Bankat vazhdojnë të gëzojnë besimin e lartë të publikut, kjo shihet përmes depozitave, të cilat kanë arritur në 4.6 miliard euro, apo një rritje vjetore 13.6%. Në anën tjetër, kreditet përformuese vazhdojnë të mbesin shumë të ulta dhe shënojnë 2.4%, të cilat janë të mbuluara mirë me rezerva për humbje nga kredit 147%. Po ajo çka është me rëndësi të theksohet që norma e interesit në kredi ka vazhduar të bie dhe me dhonat të tetorit që kemi në dispozicion, tetorit 2021 shënon 5.85%. E që realisht kjo ka bërë që të rritet edhe kërkesa për kredi. Vetëm për periudhën janar-shtator 2021, vetëm kredit e reja në shumë 1.25 miliard euro, dhe kjo tregon mbështetjen që sektori bankar vazhdon të jep për ekonominë e vendit. Pra kemi në rritje të theksuar të kreditimit. E përmena kur folëm për kredit konsumuese, vetëm kredit e reja janë rrit 40%, 40.7%, dhe po ashtu edhe kredit investive. Dhe kjo është edhe njerë po potencoj që sektori bankar vazhdon të mbështesë ekonominë. Çka ne si Bankë Qendrore mund të themi që kemi arrit me sukses të realizojmë objektivat tona që dalin prej ligjit Bankës Qendrore, e që është stabiliteti financiar, por njëkohësisht edhe bankat janë funksion të zhvillimit ekonomik në vend. Pra kemi një sektor në përgjithësi financiar shumë stabil. Por nëse shkojmë edhe te kompanitë e sigurimeve,
kemi një vetëm për janar-tetor 2021 kanë shkuar rreth 99 milionë euro primi i bruto shkruar, që ka një rritje rreth 18%, po edhe dëmet e paguara kanë arrit në 51 milionë euro, që po ashtu ka një rritje rreth 24%. Pra, kompanitë e sigurimeve, ne kemi dhënë mesazhe, jo vetëm të kompanitë e sigurimeve, po të gjitha institucionet financiare që ne si Bankë Qendrore, kur është në pyetje zbatueshmëria e ligjit, tolerancën e kemi 0, dhe kjo ka ndikuar që kompanitë të jenë të kujdesshme në pagesën e dëmeve, se për ne objektiv është që truan depozitorit, pra truan stabilitetin financiar që nënkupton rrujtjen e depozitorëve dhe rrujtjen e policëmbajtësve, që në këtë rast pagesa e dëmeve në këtë nivel, jo që ka pas dëme më shumë se të kaluarën, po është rezultat e efikasitetit të kompanive të sigurimeve se përket pagesës së dëmeve. Dhe ky sektor tashmë veç ka është konsolidu dhe ka fillu që të ketë rezultat financiar pozitiv. Kemi punu shumë, ju e dini, edhe në këtë sektor, po edhe në sektor tjerë, kemi të rishë dhe licenca, për çka nuk krenohemi me këtë, po është punë e jonja që kur do që paraqitet nevoja sa i përket zbatueshmërisë së ligjit, ne do të reagojmë, të veprojmë, pse ne nuk e kemi synimat, po synimi jonë është që të arritëm konkurrencën, si të sektorit bankar, ashtu të sektorit sigurime dhe të sektor tjerë, me qëllim që rritja e konkurrencës me pastaj reflekton pozitivisht edhe të klient. Mirë po, megjithatë, jemi domethënë në situatë kur o dash që të përçojmë një mesazh të gjitha institucionet financiare që edhe njerëta po përsëris që tolerancën e kemi 0 kur është në pyetje zbatueshmëria e ligjit, dhe kjo ka ndikuar në këtë. Jemi duke punuar në këtë sektor edhe në fushat asaj nga vitit 2020, kemi filluar edhe me reformat të cilat mund të segmentojnë në 3 segmente. Segmenti i parë ka të bëjë me stres testin që jemi duke zhvilluar në këtë sektor, me pastaj segmenti i dytë ka të bëjë me liberalizimin e policës sigurimit për sigurimin e detyrueshëm, pra që është një proces që besoj që në 3 mujorin e parë të vitit 2021 do të kemi liberalizim sa për kësaj, ku kriterë për caktimin e çmimit për sigurimin e detyrueshëm do të jetë risku. Jemi duke punuar bashkërisht edhe me ekspertë e Bankës Botërore. Pa modesti mund të them që ekspertë e Bankës Botërore, iniciativën dhe punën që kemi bërë në këtë drejtim e vlerësojnë jashtëzakonisht shumë, dhe thej që e theksojmë faktin që nuk ka ndodhur që për ndonjë institucioni ose për ndonjë vendi që siç është Kosova, vend e tranzicion, me marrë një iniciativë të tillë, e cila iniciativë mbështetet kryesisht në praktikat më të mira të cilat i kanë vendet e zhvilluara sot të Bashkimit Evropian. Dhe segmenti i tretë i këtyre reformave është solvenca 2, ne do të lëvizim drejt solvencës 2. Këtu e kemi zhvilluar një udhërrëfyes ose një roadmap që thot me ekspertë e Bankës Botërore, para pa gjitha hapat. Ky është një proces pak më i gjatë që kërkon kohë, ngjashëm se siç ka ndodhur në Kroaci dhe në Sloveni dhe vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian. I kemi përcaktuar hapa dhe planifikohet që brenda 5 vite të lëvizet drejt solvencës 2. Zoti Mehmeti, një shqetësim tjetër natyrisht e përmendet kompanitë e sigurimeve dhe natyrisht bankat komerciale në Kosovë, të cilat mund të themi që gjatë 2020-s, natyrisht nga njerëz të ndryshëm të kësaj fushe, konsiderohen si më profitabile në një situatë jo të mirë për gjithë botën. Nga ana tjetër jam kurioze të di nëse eventualisht parashihet të ndrohen politikat financiare dhe politikat e kompanive të sigurimeve kashi klientëve të tyre. Ne kemi regulativën që kemi, ligjet që kemi, i kemi konform praktikën më të mira të Bashkimit Evropian. Kemi konfirmime për këtë që gjitha ligjet që kemi aktualisht dhe rregullore që kemi janë në harmoni plot me direktiva e Bashkimit Evropian. Ne nuk guxojmë televizëm dhe nuk dëshirojmë televizëm, nuk kemi intenca televizëm mrapa. Mirë po synimi jonë është drejt integrimit drejt Bashkimit Evropian, njëkohësisht edhe shtetet e Kosovës, dhe në këtë kontekst gjitha regulativat që i kemi nxjerrë dhe që do të nxjerrëm do të jenë në harmoni plot me direktivat e Bashkimit Evropian. Kur flasim për sektorin bankar dhe sektorin sigurimit dhe sektor tjerë financiar, që janë pjesë e sistemit financiar në vend, do të potencoj faktin që ne kemi 100% janë privat. Gjitha institucionet janë privat. Pra edhe të bankat janë banka me kapital të huaj, po edhe me kapital vendor, po është kapital privat, njëkohësisht e kemi edhe të sektori sigurimeve dhe ngjashëm, të institucionet
e tjera, kështu që ne edhe njerë po thamë që ideja është që të arrisim konkurencën dhe përmes kësaj të lëvizëm drejt një regulative e cila është në harmonit plot. Neve që kemi gjitha konfirmime tashmë pa dashur në shumë më folë specifikisht të sektori bankar. Ne kemi regulativën aktualisht nga janari vitit 2020, kemi lëvizje dhe drejt IFRS 9, standardin ndërkombëtar për raportin financiar 9, që një vit më herët ka filluar të aplikohet në vend të Bashkimit Evropian. Po ashtu ne kemi implementuar gjitha parimet e Bazelit, i kemi fut brenda regulativës, nxashëm siç e kanë edhe vendet e tjera. Pra, në përgjithësi nëse e shihen në sektorin financiar në Kosovë, sistemi financiar dhe sektorët që janë pjesë e këtij sistemi janë histori e suksesit për investimet e huaja. Në gjithmonë synojmë që sa më shumë të kemi investimet e huaja në Kosovë, pra sektori bankar, sektori i sigurimeve, institucione mikrofinanciare dhe financiare bankare janë histori e suksesit për investimet e huaja. Këtë kontest e kisha përmend vetëm sektorin bankar, ku prej 11 banka që kemi sot në Kosovë, 9 banka kemi banka me kapital të huaj, që vinë kryesisht për vendet të Bashkimit Evropian, edhe 2 banka kemi banka me kapital vendor, e që realisht edhe të sektori sigurimeve mund të themi që një pjesë dërmuesit kompanive, mos themi mbi 50% kemi kompani të sigurimet që me kapital të huaj, ngjashëm edhe kemi të institucionet mikrofinanciare dhe institucionet financiare bankare. Kjo mënyrë e licencimit, kjo mënyrë e mbikëqyrjes, kjo mënyrë e rregullimit, kjo mënyrë ose kjo formë e trajtimit në aspektin regulativ, ligjet që kemi, pejosh investimet e huaja në Kosovë, dhe në këtë rast ju mund të shihni që sa për informatën e huaj në çdo mos themi çdo ditë, por çdo javë kemi të interesuar prej vendet Bashkimit Evropian që të jenë pjesë e sistemit financiar në Kosovë, dhe kjo na bën neve që të njihemi mirë se vend për arsye se po shihet se sistemi financiar është shumë atraktiv. Pra edhe licencimin, edhe rregullimin, edhe mbikëqyrjen i kemi konform praktika më të mira, dhe mënyra e punës që Banka Qendrore është duke e bërë, pra se ka herë ndodhë që kemi regulative të mira, që ligjet të mira se kënë shpesh po ndodhen në Kosovë, po ku po vjen punët e zbatueshmëria atyre, aty po është tani probleme që më pastaj po ndikon që të largonin investitorët e huaj. Mirë, po ne jemi shumë, si të themi, korrekt në zbatimin e kësaj legjislature, e këtij legjislacioni, dhe kjo më pastaj pejosh investimet e huaja që të kemi pjesë të sistemit financiar. Po në këtë rast duhet ta potencoj edhe një fakt që me qenë se po folet për performancën që përpos kësaj ne kemi arritë që gjatë vitit 2020, për kohën e pandemisë, po vlas për pjesën kur edhe fillu mandatën edhe 2018-2019, po me fokus 2020 dhe 2021, Banka Qendrore sidomos në vitin 2021 ka një performancë të shkëlqyeshme financiare që bën të jetë vetë qëndrueshme financiarisht krahasuar me vitet e mëhershme që ka pas në thujese nuk po thëmë performancë jo të mirë financiare, mirë po jo kaq të kënaqshme siç e kemi tash në vitin 2020, përkundër që kemi pas pandeminë dhe vitin 2021. Kemi rritje të hyrave në disa segmente ndoshta edhe 44%, në anën tjetër edhe në 2020, edhe 18, edhe 19, edhe 20, edhe 21, asnjëherë nuk i kemi të kaluar shpenzimet. Gjithmonë kemi reduktim të shpenzimeve 7-8% krahasuar me ato që ka qenë e planifikuar, dhe kjo ka bërë që të kemi një performancë të mirë financiare si bankë qendrore. Realisht nuk duhet të i kaluar vlerësimet pozitive nga ndërkombëtarë të ndryshme, organizata të ndryshme ndërkombëtare për sektorin financiar në vendin tonë, natyrisht bazën ose primatin e përmban Banka Qendrore. Në përmbyllje të gjithë kësaj interviste, nëse mund të na thoni pritjet e juaja për ekonominë e vendit tonë gjatë vitit 2022. Kur e përmene çështjen e vlerësimeve ose raporteve ndërkombëtare, ne si Bankë Qendrore kemi qenë shumë proaktiv qysh nga fillimi i pandemisë. Kemi marrë nisër masash. Masa fillimisht kemi shku me shtyrjen e pagesës kredive, pastaj kemi shku në fazat e restrukturimit të kredive, masat të cilat nëse shihni edhe raportin e Fundit Monetar Ndërkombëtar për artikullin 4 për Kosovën, nëse shihni edhe raportin e Bankës Botërore, nëse shihni edhe raportin e State Departamentit Amerikan të Shtetit për klimën e investimeve në Kosovë 2020, po edhe në 2021 vlerësohen shumë masat të cilat ne kemi marrë si Bankë Qendrore që kanë ndikuar të ruajnë likuiditetin edhe të biznesit, po të ekonomisë në përgjithësi. Prandaj
Këto raporte mund të gjeni, prandaj janë të publikuara për këtyre institucione, pra masat të cilat ne kemi marrë kanë ndikuar shumë pozitivisht në rrujtjen e ekonomisë së vendit dhe për krajën e biznesit. Parashikimet tona janë që edhe njerë po përmendi që kur fola për rritjen ekonomike, për ekonominë në tënësi, që burim e krizës është pandemia dhe jo faktor tjerë të ekonomisht, gjithçka po duhet, parashikimet e tona po duhet me ndërlidh me pandeminë. Domethënë, në rast se nuk do të kemi ndonjë variant të ri, edhe është zote që mos kemi dhe mos të ketë nevojë për mbyllje të reja, parashikimet tona janë që do të kemi një rritje ekonomike dikon rreth 4% dhe trendet do i kemi shumë pozitive edhe gjatë vitit 2022. Shumë faleminderit për Faleminderit për juve, ishte kënaqësi. Do të vazhdojmë tutje të flasim për zhvillimet ekonomike gjatë vitit 2021. Intervistën e radhës do ta kemi me Arjan Zekën, drejtori i Udhës Ekonomike Amerikane në Kosovë. Do të marrim edhe mendimin e tij dhe vlerësimin për gjendjen ekonomike gjatë këtij viti në vendin tonë. Zoti Zeka, faleminderit që ndat kohën ta zhvillojmë këtë intervistë bashkërisht. Ju faleminderit juve për ftesën dhe mundësinë. Faleminderit shumë. Mund të na thoni nga këndvështrimi juaj si e vlerësoni ekonominë e vendit tonë gjatë këtij viti që po e lëm pas? Atëherë nuk mund të mohojmë faktin që kemi pasur një normë të kënaqshme të rritjes ekonomike, gjë që është përmendur edhe nga ana e zyrtarëve më të lartë të shtetit, nga ana e qeverisë së vendit, po është konfirmuar edhe nga ana e institucioneve financiare ndërkombëtare. Megjithatë, tash duhet kalojmë te pjesa tjetër për të elaboruar më tej se çfarë ka ndikuar në këtë rritje ekonomike. Për herë parë ndoshta përmendet që rritja ekonomike vjen nga sektori privat, por megjithatë është nxitur në masë të madhe nga konsumi, i cili në anën tjetër duket që nxitet nga remitencat të cilat dërgohen nga ana e pjesëtarëve tanë të diasporës, edhe në anën tjetër ata kanë dhënë një kontribut tjetër edhe më të madh për te remitencave që kanë dërguar gjatë këtij viti, është edhe ardhja e tyre në masë sidomos për gjatë muajve të verës, që duket që ka reflektuar edhe në parametra të kënaqshëm ekonomik për gjatë vitit 2021. Pritet ngjashëm që të ketë edhe një ardhje tjetër tash për festat e fundvitit, që po ashtu do të ishte një infuzion goxha i mirë edhe i mirë pritur për të gjitha për shumicën e bizneseve të vendit. Për gjatë vitit 2021 jemi të lumtur të raportojmë që ka pasur edhe rritje të eksporteve. Po flasim gati për dy fishim të vlerave të eksporteve të fundvitit 2019, pra të vitit 2019, ka rritje të eksporteve drejt shteteve të Bashkimit Evropian, por ka rritje goxha të madhe të eksporteve drejt shteteve të Bashkuara të Amerikës. Janë një sër faktorës që besoj që kanë ndikuar në këtë aspekt. E para, si në fillim mund të përmendim çrregullimet që janë krijuar nga shpërthimi i pandemisë COVID-19 e tutje në zinxhiret global të furnizimeve. Janë rritur kostet e transportit dhe natyrisht që pastaj për shumë shtete, sidomos ato të Bashkimit Evropian, është shumë më e përshtatshme që të blihen mallra ose të kontraktohen prodhime të caktuara në Kosovë edhe në shtetet e Ballkanit, që megjithatë janë periferi e Bashkimit Evropian, edhe për shkak të përparësive shumë të konkurruese mund të zaventësojnë ato shtete aziatike, cilat për ne ose arsye të tjera tashmë janë më pak atraktive ose kanë më pak përparësi konkurruese. Për ne është mirë, shpresoj që megjithatë ne nuk do të humbim këto përparësi konkurruese. Në shqetësim mund të jetë ngritja tashmë e paralajmëruar e çmimeve të energjisë elektrike për shkak të krizës energjetike që ka kapluar Evropën, po që besoj që tashmë ka trokitur edhe në dyert tona si shtet, është pak shqetësuese që nuk ka një reagim proporcional nga ana e institucioneve të shtetit për sa i përket kësaj krize të paralajmëruar energjetike. Dhe arsyeja pse po e përmendi sërish është se kam ndrohen që kjo mund të ndikojë që të humben disa prej përparësive konkurruese të cilat kanë krijuar prodhuesit tanë dhe mund të nxjerrë ata prej lojës tashmë kur kemi shënuar edhe nivele më të larta ose më të kënaqshme të eksporteve, që në anën tjetër përkthehen edhe në më shumë vende të punës. Cilat do të ishin sugjerimet e juaja në këtë rast ndaj qeverisë për këtë inflacion që ka përfshi natyrisht gjithë botën dhe vendin tonë? Po, çfarë qeveria do të mund të bënte? Tashmë jemi vonë dhe jo vetëm vonë kuptimin e reagimit të kësaj qeverie, por të qeverive paraprake, edhe po flas ndoshta për një dekadë të fundit.
të mos reagimit të dur institucional është që të mbështetet sektori i prodhimit. Pra, për vite me radhë sektori i prodhimit është ballafaquar me politika jo të favorshme fiskale. Po të kishim pasur, tash natyrisht kjo është më tepër për të vajtuar, për të kaluar në sësa për të dhënë sugjerime për të ardhmen, po për të kishim pasur politika më të mirë filtra fiskale, natyrisht që ne do të kishim pasur sektor më të fuqishëm të prodhimit vendor, edhe natyrisht që më pak të nënshtroheshim kushteve të tregtisë, kushteve ndërkombëtare të tregtisë, në këtë rast do të importonim edhe inflacion pak më të vogël. Nuk them që nuk do të kishim të ngjajshëm, por megjithatë do të mund të kontrollonim në një farë mënyre çmimet për shkak të për shkak të prodhimtarisë më të madhe vendore. Në një kushte deficiti tillë tregtar, ku ne importojmë pothuajse gjithçka prej produkteve ushqimore deri te produktet më të avancuara teknologjike, atëherë bie që ne kemi pak mundësi që të kontrollojmë edhe politikat e çmimeve në këtë aspekt, që do të thotë që ne importojmë edhe këtë inflacion që tashmë ka mbrirë mbi 5% në të gjitha gati në tërë globin, rrjedhimisht edhe në tregun tonë vendor. Unë megjithatë jam optimist që stabilizimi i çmimit të energjisë në muajt në veme, sidomos ndoshta pas tejkalimit kësaj krize gjatë sezonit të dimrit, do të ndikojë edhe në stabilizimin e çmimeve të produkteve, edhe diku menjëherë ndoshta në tremujorin e dytë e tutje, çmimet veç do të fillojnë të shënojnë rënje. Tashmë është vonë, por megjithatë ajo çfarë ne duhet si shtet të mendojmë është që jemi pak më proaktiv për sa i përket nevojës së mbështetjes së industrisë vendore edhe prodhuesve në përgjithësi. Ka disa masa të cilat janë vendosur nga ana e kësaj qeverie për të mbështetur prodhuesit, sidomos ata që kanë potencial të eksportit, po kjo më tepër për të ardhmen edhe ndoshta për të menaxhuar më mirë krizat të ngjashme të cilat mund të vinë në vitet në vem. Kur flasim për përkrahjen që ka ofruar qeveria për sektorin privat, për bizneset në veçanti, të cilit do profil qof prodhim, eksport dhe cilit do, si e vlerësoni ju këtë? Ka qenë në kohë të duhur dhe natyrisht s'mund themi mjaftueshëm, por në një farë mënyrë është gjinë në kohën kur ata kanë pasur më shumë nevojë përmes ligjit për rimëkëmbje ekonomike. Ligji për rimëkëmbje ekonomike, sidomos nga ana e qeverisë aktuale, pothuajse nuk ka gjetur kurfar zbatimi asnjëra prej masave të tyre. Në fakt kanë qenë gjatë fushatës zgjedhore të zgjedhjeve të para 14 shkurtit, partia politike që tashmë e drejton qeverinë realisht ka shprehur rezervat e saj për sa i përket ligjit për rimëkëmbje ekonomike. Kjo ka ndodhur edhe gjatë vitit kaluar, kur i njëjti ligj po kalon të nëpër fazat e dëgjimit qoftë publik apo edhe brenda Kuvendit të Republikës Kosovës, gjë që ishte e pritur që pastaj qeveria e re e formuar nga ajo parti politike që në muajt e fundit vitit kaluar ishte në opozit edhe e cila poziciononte të merrte drejtimin e qeverisë, nuk do të zbatonte ligjin për rimëkëmbje ekonomike. Thash, qeveria aktuale ka nxjerrë një sër masash, disa prej tyre reflektojnë edhe kërkesat edhe të odës ekonomike amerikane në Kosovë, edhe të asociacioneve të tjera të biznesit, janë kryesisht to masat për mbështetje të prodhuesve, pra të ndërmarrjeve prodhuese në vend, që kanë bëjnë me përmirësimin e qasjes në financa, duke e ditur që qasja në financa për shumë ndërmarrje në vend, për shkak mungesës kolateralit e kushteve, aspekteve të tjera, vjen tjetë më e rënduar. Pra këto masa kanë qenë të mirë pritura, natyrisht do dënim të shenim masat të tjera të cilat do të zbatueshin, sidomos për ndërmarrjet aktiviteti të cilave vazhdon të jetë më i rënduar ose më i kufizuar. Sërish po flas për sektorin e horekas, nuk është sekret publik ose nuk është ndonjë detaj shumë i ri ose i panjohur, që sektori i horekas vazhdon ballafaqohet me probleme të shumta, ndërsa në anën tjetër përkraja e shtetit është e kufizuar. Duhet potencuar faktin që ky sektor punson i numër të madh të njerëzve në vend, edhe çfarë do kufizimi i mëtemi aktivitetit ose i punës së këtij sektori do të ndikojë edhe në vendet e punës ose në mbylljen e vendeve të punës ose mos krijimin e vendeve
të reja të punës. Këtu duket që mungon dialogu ndërmjet përfaqësuesve të këtij sektori drejt për drejt dhe të qeverisë në anën tjetër, për çka natyrisht edhe paralajmërimet për protesta duket që mund të jenë të drejta. Kur flasim për pritje që mund t'i keni ju si drejtuesi i Odës Ekonomike Amerikane këtu në Kosovë për vitin 2022, cilat do të ishin ato? Për përmirësimi më tej i mjedisit të bërit biznes, dhe jo vetëm në terma deklarativ, po edhe në terma praktik, pra investitorët e jashtëm, po edhe investitorët të mbrëmshëm duhet të ndjejnë seriozitetin e qeverisë për sa i përket mbështetjes që ata mund të marrin për zbatimin e planeve të tyre. Po marr vetëm një shembull, ligjin për investime strategjike i cili ka qenë në fuqi deri para një viti, sidomos në aspektin e dorëzimit të aplikacioneve për marrjen e statusit të investitorit strategjik. Shumë pak aplikacione kanë kaluar atë fazën kryesore, gjysma atyre që janë dorëzuar në tërësi, po prej këtyre është fatkeqësi që vetëm një ose dy kompani tashmë kanë marrë ose u është konfirmuar statusi i investitorit strategjik. Institucionet e vendit, qeveria dhe kuvendi në anën tjetër është dashur të jenë shumë më serioze, jo vetëm qeveria aktuale. Meqense ai ligj ka qenë në fuqi prej vitit 2017 dhe të gjitha qeveritë cilat kanë qenë në fuqi prej vitit 2017, tutje duket që kanë trajtuar me seriozitetin më të ulët mundshëm kërkesat ose aplikacionet e këtyre investitorëve. Edhe po, siç e kemi thënë në Odën Amerikane, edhe po t'u jepej përgjigjja negative, do të ishte shumë ndoshta të ishte vendim shumë më i drejtë se sa të vendimet të zvarriteshin për vite me radhë. Pra qeveria duhet të demonstrojë si them këtë mirëpritjen e investitorëve në terma praktik. Kemi ligje të mira, apo megjithatë procedurat burokratike duhen shkurtuar, qoftë edhe herë po e përsëris, edhe për dhënien të përgjigjeve negative për këta investitorë, po megjithatë për investitorët ku është aspekti më i rëndësishëm operacional, edhe po që se ata zvarritën për vite me radhë në vendin tonë, atëherë është e pashmangshme që ata të zgjedhin vendet e tjera të rajonit, cilat mund të jenë shumë më mikpritse për këta investitorë krahasuar me Kosovën. Arsyeja pse po e përmendi këtë, ajo çfarë unë do doja të shija në vitin 2022 dhe në vitet e ardhshme, është për shkak se ne kemi normën më të ulët të investimeve të huaja direkte. Nëse analizojmë strukturën ose sektorët ku ndodhin këto investime të huaja direkte, e shohim që vazhdon të dominojë sektori i patundshmërisë. Nëse i shohim vendet prej nga vijnë këto investime, do të thotë shtetin gjerman dhe shtetin e Zvicrës, ku e dim që kemi numrin më të madh, përqindjen më të madhe të diasporës tonë, atëherë vim pashmangshëm te konkluzioni që janë pjesëtarët e diasporës tonë që blenë njësi rezidenciale ose njësi komerciale, pra blenë patundshmëri në vendin tonë, dhe rrjedhimisht ne nuk kemi kurfar investimi të huaj i cili gjeneron vende afatgjata të punës edhe ndikon në zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik. Ky duhet të jetë fokusi i qeverisë. Pra, qëndrohet nga një qeveri e cila rezultatet e saj ose më mirë them performancën e saj e matë në bazë të përpjekjeve, në një qeveri e cila performancën e saj e matë në bazë të rezultateve, shiritave të prerë, inaugurimeve të fabrikave, njësive të tjera ku gjenerohet aktivitet ekonomik. Profesor, faleminderit fillimisht që na pranua të realizojmë këtë intervistë për fund vit. Jemi kurioz të dim nga këndi juaj si i vlerësoni zhvillimet ekonomike gjatë këtij viti në vendin tonë. Ju faleminderit edhe juve dhe ju dëshoj sukses në punën. Mendoj se emisioni ju i targeton çështjet që janë shumë të rëndësishme për të parë problemet nga këndi i bizneseve. Ne kemi disa ecuri mjaft pozitive këtë vit, në krahasim me vitet e kaluara. Duket se bizneset në Kosovë janë adaptuar me sukses situatës së re, që në një raport të Reinvestit e kemi quajtur bashkëtesa me Covid, domethënë gradualisht bizneset në Kosovë, sidomos industria, por edhe eksportuesit, kanë gjetur mundësinë që të adaptohen dhe të normalizojnë rrjedhat e biznesit, prej një situate kur në vitin 2020 kemi pas në rënje 40% më shumë të prodhimit,
pasi vjetë kanë fillu të kompenzojnë të rënje dhe të realizojnë një rritje edhe në prodhim dhe në eksport, ku që gjithë kjo është shprehur edhe në rritjen e konsiderueshme ekonomike në krahasim me vitet e kaluara. A janë këto pritjet që i kishim ne në këtë zhvillim ekonomik? Apo është diçka që ka ngecur në këtë aspekt? Mendoj se janë zakonshme këto lëvizje, pak a shumë, pas një krize që ka qenë shumë e theksuar, një krize emergjente që është shkaktuar nga Covid-i, sidomos në mbylljen që ka qenë thuajse totale në kvartalin e dytë të vitit 2020. Atëherë kemi dalë në një situatë kur, siç po them, bizneset qysh në kvartalin e tretë, atë kompenzim që thashun vitin 2020 prej diku 20%, kanë në 20%, tash këtë vit e kanë kompenzu dhe atë edhe kanë fillu me një rritje, edhe pak a shumë këto rrjedha kanë qenë të pritura, duhet të theksuar se edhe masat që ka marrë qeveria me programin e rimkëmbjes ekonomike dhe të evitimit pasojave të Covidit, kanë fillu të japin rezultatet këtë vit, ma shumë se sa vitin e kaluar, por arsye se ju e dini se sa është vonu aprovimi atij programin kuvend, do më thonë 6 muaj ditë ka shku deri sa është aprovu kuvendi, deri sa janë disbursu mjetet, krejt kjo ka shty efektet e programit në këtë vit dhe mendoj se në përgjithësi ne kemi tash disa ecurit mira, megjithatë shumë biznese janë të ngarkuara me borxhe dhe nëse diçka ka mbetë mbrapa riprogramimi dhe restrukturimi i borxheve që mund të kenë bizneset në banka dhe ato mund të paraqiten probleme në këtë sferë. Profesor, e përmendet vonesën e zbatimit ligjit për rimkëmbje ekonomike, e cila natyrisht ka sjellë vështirësi edhe tek bizneset. Tashmë disa biznese po i marrin fondet, cilat janë planifikuar për me i ndihmu. Por a mendoni që një ndihmë e tillë duhet vazhduar, sepse ne akoma po vazhdojmë të jemi në kuadër të pandemisë, duhet vazhduar për të përkrahur bizneset ta tejkalojnë situatën e të cilën janë? Po, mendoj se është e nevojshme, sa kom po në këtë bugjet qeveria ka para po ashtu disa ndihma. Ajo që ka qenë problematike me ndihmat e deri tashme, mendoj se ka pas të bëj me një intervenim frontal, jo sa duhet selektiv. Covidi nuk i ka godit njësoj të gjithë sektor, prandaj qeveria do të ishte mirë që të bëj një vlerësim sipas sektorëve dhe të shef se cilë sektor janë më shumë të goditur dhe të merë masa selektive që ata sektor të ndihmoj pak ma shumë. Disa sektor nuk janë godit fare në ashtu, disa kanë punu edhe ma shumë, se Covidi i ka favorizu për shembull disa sektor, disa tjerë kanë qenë shumë më të goditur për shembull industria, restoraneve, hoteleve, këtyne turizmit, udhimeve, transportuesit, edhe disa tjerë, duket se kanë met pak jashtë një vëmendje të nevojshme të asistencës financiare dhe të mbështetjes financiare. Kur flasim për punësimin gjatë vitit 2021, si e vlerësoni ju këtë? O mendoj se punësimi është shku në ato ritme dhe rrjedha pak a shumë që shka qenë edhe përpara. Ne kemi një migrim të fuqisë punëtore, do më thonë jashtë, po i godit disa sektorë, që dhe më sektorin e shëndetësisë, po edhe sektor tjerë, do më thonë ne duhet të shojmë të bëjmë një strategji se si do të përballemi me këtë situatë. Kur flasim për vitin 2022, flasim për vitin e ardhshëm dhe pritjet që keni ju në këtë aspekt, ose intervenimet emergjente që duhet bërë në këtë aspekt? Unë mendoj se vitin e ardhshëm mund të presim pak a shumë konsolidim të në rezultateve, sigurisht shifrat do t'jenë ma tulta, sepse këto përqindjet që i kemë, qoftë për rritje ekonomike 10%, qoftë për rritje ekonomike pritje tjera, nëse banka botërore ka pak ma tult pritjen, pak a shumë janë në një bazë cila ka qenë e ullë vitin 2020, tash në këtë bazën e re, do të ketë norma pak ma tulta të rritjes. Ajo që është më rëndësi është që të shihen të sektorët që njën godit ma shumë, si që tash, që të merren masa selektive, masat cilat do të kenë efekte më të shpejta,
Dhe e treta që të shihet, do me thonë, oferta financiare të përmirësohet, kushtet e ofertës financiare dhe në përgjithësi banka qendrore dhe sistemi bankar dhe shoqata e bankave të shohin se si do të jenë më në funksion të rritjes së investimeve dhe rritjes së punësimit. Këto janë çështje të cilat natyrisht bankat e shohin interesin e tyre ekonomik, edhe banka qendrore po ashtu e bën një mbikëqyrje të tyre, do të shihet elementet e konkurrencës, një konkurrencë më e madhe, një ofertë më e mirë financiare, një përmirësim i kushteve dhe shërbimeve bankare në mënyrë që të nxiten investimet edhe të ecin përpara. Është një situatë e mirë me eksportin dhe nëse vazhdojmë kështu me rritjen edhe eksportit produkteve, për arsye se Kosova ka një suficit në eksportin e shërbimeve. Në eksportin, si vjetë eksporti është rritë mbi 40%, që është një arritje shumë e madhe, ndonëse aty është një ose dy prodhues që e kanë rritë këtë përqindje, por megjithatë si vlerë, edhe si një trend është shumë i mirë, presim që të vazhdojë. Nga gjithë intervista që realizuam kështu në teren me njësit e fushës ekonomike, në qëndrimet e tyre ishin shumë të mira, sa i përket arritjeve ekonomike, ata theksuan që ka arritje ekonomike, ka formalizim të vendeve të punës rreth 40%, natyrisht për sektorin privat, ka levdatat pafundshme për gjinshmërinë e tyre që kanë pasur gjatë pothuajse këtyre 2 viteve të pandemisë, por natyrisht edhe pritjet e tyre janë shumë të mëdha se sa gjatë këtij viti për vitin 2022 në rritjen dhe zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Takohemi me emisionin e radhës. Bashkë miru takofshim.